Drizi, përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se erdhën në studion e TV4 për erë para, vëraj. Përshëndetje. A dhe fillimisht, gjëja e parë që mua më intereson dhe qenë se ti më ngjall emocione, do e them këtë, sepse edhe unë njëkohësisht kam ushtruar plot 5 vite në klubin Forca, ku edhe ti tash më ushtron, dhe kështu që kemi diçka të përbashkët që na tërheq dhe që na mban së bashku sonte në studio. Më tregon fillimisht pse zgjodhe pikërisht sportin karate, duke marrë parasysh që ky është sport që pas vetes ndoshta mbart edhe disa rreziqe, siç janë lëndime e kështu me radhë. Pse rrezikove pikërisht për këtë sport? Që të ushtroj karate ishte ideja e babait tim. Ai më tha që të ushtroj karate dhe zgjodha që të merrem me sportin e karates. Kur shkova në klubin e karates, Forca me të vërtet ishte i emocionuar, mirë po u adaptova dhe ja kalova shumë. Edhe unë jam e sigurt në këtë gjë, prandaj tani e shfrytëzoj rastin që publikisht falenderojmë trajnerin tonë të përbashkët, zotrin Muharrem Imeri, i cili sigurisht është merit e gjitha arritjeve të cilat i ka bërë ky djalosh, i cili është vetëm 11 vjeçar, por që tashmë është kampion botror. Fillimisht për këtë gjëra do flasim tani, sa po i kthyer nga kampionati botror, më tregu si kalova atje, sa ka qenë e vështirë, meqense ke pasur, domethënë në luftë, në karate e kështu me radhë, sa ka qenë e vështirë për ty, si arritje që të bësh kampion botror? Në kampionatin botëror kishte 6 vjet shtete. Me të vërtetë ishte shumë e vështirë që të arrija në finale. Mirë po, ne kemi ushtruar shumë me trajnerin tim Muharrem Imerin. E përshëndet pashtë edhe prindërit e mi. Në Turqi, në kampionatin botëror, kisha 7 ndeshje dhe ishte shumë e vështirë që të bëhem kampion botëror. Po, gjithashtu në këtë momente ne po shoqërohemi me disa inserte. Më trego ku janë këto inserte në qoftë se i mban mend ku ke luftuar kështu. Këto inserte janë në kampionatin botëror në disiplinën lufta, në Shobu Ikon. Ok, po më trego ku e gjenë si vetën më tepër, në kata ose në kumite, dhe më thënë në luft? Ku je vetvetja? Je më i fuqishëm? Vetvetja jam në luft. Në luft, ok. Po, këtu në studio, tashmë na e ke mbushur studion me plot trofej, me shumë medalje, shpresojmë që viteve të ardhme do kemi edhe më tepër ta mbushim gjithë studio, pse jo. Drego, cilat për ty shënoj një veçanti më të madhe, kemi nga kampionati Ballkani, nga i botëror, nga disa manifestimet të cilat janë mbajtur për hir të 100 vjetorit të shtetit shqiptar, e disa tjera, më trego, për ty cilat janë më të veçantat? Më të veçantat janë medaljet në kampionatin Ballkanik, që u bëra kampion i dyti i Ballkanik. Mirë po, diploma më e veçantë për mua është diploma që kam marru në karate, në kampionatin në mbarkombëtar, që u organizua në Shqipëri dhe e mora vendin e parë. Ok, po më trego, sa e ke të vështirë, dhe me thënë që të arish një kohës ishte edhe shkollën edhe ushtrime, sa erë në javë, sa orë në ditë ushtronë? Në klubin e karates Forca ushtroj 3 herë në javë, mirë po ushtroj edhe në shtëpi. Dhe sukseset e mija janë shumë të mira dhe do të premtoj se do të arrij edhe më shumë suksese se ok, po më trego, a ekziston ndonjë person i cili të frymëzon, ndonjë karatist i njohur, qoftë shqiptar, qoftë botror, ndoshta për të cilin ndron që ndonjë ditë ti arrish dhe ti jesh në hapat e tij, pse jo? Një karatist i cili është me famë botërore është karatist Azerbajxhan, Rafael Agaer. Ai është me famë botërore, me të vërtetë është karatist i mirë. Ok, po me qenë se je vetëm 11 vjeçar dhe tash më ke arritur ti jesh kampion botëror, a ekziston ajo frika, frigohen ndoshta shoqëria jote, thonë ja, Brahimi është tani karatist shumë i fuqishëm, ne frigojmë ndoshta pak? Ndoshta nuk e di. Ok, po më trego cilat janë planet ardhshme, ke së shpejti ndo një gardë tjetër në të cilën do marrësh pjesë, qëfar planifikon ti dhe klubi së shpejti? Planifikojmë që të shojmë shumë të mire të manifestimet të ndryshme, nërbo nuk dhe të dalem këtu do të vazhdoj edhe me më shumë sukses. Ok, po këtu kemi shumë trofej, shumë medalje, e kështu me radhë, gjitha këto më trego veçanave është cilat ku i ke fituar, cilat kanë më te për vlerë, sepse besoj të shikuesit të ndo është shumica edhe nuk i dalojnë. Më të i përvler janë këto të gjithë kupat që ka marrë në pjesë në Serbi, në Bugari, në Kroaci,
të gjitha janë nga manifestime shumë në vlerë. Okay, po ajo që vlen të përmendim është edhe gara në kampionatin balkanik në Serbi, nëse nuk gabojem, ku ke arritur që triumfosh duke fituar edhe një serb vendas, pastaj edhe turkun, apo diçka më tepër, për të gjitha ka qenë vështirë që të fitosh dy karatisë njëkohësisht të njohur të kategorisë tande. Me të vërtetë në kampionatin balkanik kisha shumë emocione. Aty kisha 5 ndeshje, kisha me Serbin, me Bugarin, kisha me Turkun në finale, kisha edhe me shumë shtetet të tjera. Me Turkun në finale ishte shumë e vështirë, sepse aji ishte sportisti më i mirë në Turqi. Ok, po Abdurahim Tregua, ke menduar ndo njëherë që në moshën 11 vjeçare do arrish një sukses kaq të madh, do jesh një karatist me një moshë të vogël, mirë po me një sukses dhe me plot vlera pas vetes? Jo, nuk kam menduar. Ok. Atëherë mbështetja më e madhe shkon është nga prindrit e tua, apo jo, me qenë se baba i tashmë është dhe menaxheri yt i cili miret me gjitha punët e tua, sa e ke më të lehtë tani? Shumë e kam më të lehtë sepse edhe trajneri edhe baba im miren me obligimet e mia. Ok, po çfarë do i sugjerosh gjithë moshatarët e tua, do i thuash edhe atyre që është gjë e mirë që të ushtrosh një sport, ndoshta edhe për shëndetin? Unë ju sugjeroj ato sepse të ushtrojnë ndë një sport, qëfar do lloj sporti, nuk është në karate, po qëfar do lloj sporti më së mire në rrugë. Ashtu, unë të dëshoj shumë suksese, faleminderit që ishe pjesë e Ticikatos dhe besoj se së shpejti do na vi sërish edhe me shumë medalje tjera dhe me shumë diploma dhe me shumë suksese pas vetes. Faleminderit. Mishë të dashur, ishte kjo biseda realizuar me një karatist i cili si duket pretendon shumë, ndoshta do na bëj krenat gjithë neve që jemi nga Maqedonia, kështu që u nda të kënaqur, ndërsa tani është koha që ne të shkëputemi për të ndjekur pak minuta marketing, pastaj rikthehemi për të vazhduar edhe me një histori tjetër të përgatitur për ju. Na dëgjoni.